Po. Kur kemi naj urgjencë, a bëhet naj termin kështu ad hoc sot për sot, për shembull? Kto e kam, më kanë porosit njerëz. Po, kjo është pak e vështirë. E di. Kjo është pak e vështirë për shkak se, për shembull, ka plot telefonata të cilat thrasin edhe i bjen me prit 2 javë, një muaj ditë për Po, termin. prandaj edhe ta bona pyetjen. Sakt. Edhe në ndonjëherë kam telefonata të çuditshme, ku më thot për shembull X telefonuesi, po largoje të dikënd e vendosëm mu. E unë e kam të pamundur me qenë kaq jo i mirë me ato që e ka caktuar terminin, mirë po gjithmonë ka modalitete. Ne kemi një listë emergjente që kur anulohet një termin tjetër e vendosim ma herët. Menjëherë, po. Po, me njëherë e vendosim. Mirë po me largu dikën nga lista, me vendos dikën tjetër, me vendos një VIP në listë, e me largu një qytetar thjesht, është e pamundur dhe nuk mundet me ndodh asnjëherë. Nëse diçka ju ka bë unik edhe ju ka karakterizu, ka qenë kjo që të gjithë kemi qenë të barabartë si qytetar në institutin tuaj, kështu që ju përgëzoj.